kur e ka obligim fëmija agjërimin Ramazanit, si të jenë bilik. Bilik, a, që ka bilik, shqip? A e kemë su në shkollë? Që ka dhe me thonë? Në pubertet? Në moshën madhore, kështë ma shqip, po. Po. E tash moshën madhore nuk ka vitet caktuara, por nënkuptohet, do të thonë vajzat si krijesë Allahu ata më herët hin pubertet ndërsa djem pak më vonë. Do të thonë atë ditë që e nin veten që ka hin pubertet, kështu më shtyp. E nin veten se mundesh më martu, ja nisë më bëjt Ramazan. Edhe pse të ne mirë, po i bon 25 vetë djallin, qëka e marton? Me martuaj me nejtë qajtore, domina me lujta. Po dhe të nejtë, e marton djallin me se, aj baba, valla, elhamdulillah, ku martu djallin. Vine babgjishi, që vini ke martu? Djallin, a robrejsh ke martu shpija, valla robrejsh ke martu shpija, se djallijat nuk i shpi. Cilë në i ke martu? Si ke martu djallin, për ke martu në qafë vajzën e huj. Edhe ai tjetri shembull thot vallahi kum alhamdulillah kum marr një rej. Ku e ki rejin? Në për disko të rëmët e poshtë. Gjithë ditën. Pa vallah rej, shumë rej ki marr. Asni çaj s'ta mush, asni buk s'ta e, pa asni respekt nuk ta banë.